Këshilli bashkiak me propozim edhe të kryetarit të bashkisë Pogradec ditën e mërkurë ka vendosur që të jap titullin e nderit mirënjohja e shtetit për zonjën Roza Pine dhe zonjën Margarita Mato me motivacionin mirënjohje për kontributin e spikator, profesionalizmin në bibliotekën e shtetit si dhe përcjelljen e dashurisë për librin ndër breza. Nën kryetaria bashkisë Pogradec zonja Entela Gusha na ka pohuar se ky ishte një vlerësim i duhur, pasi breza ndër vite kujtojnë seriozitetin, përkushtimin profesional, por edhe buzëqeshjen e tyre duke përzgjedhur apo rekomanduar literaturën të cilat ata kërkonin. Këto dy zonja, për të gjithë ata që nuk i njohin, po dhe për të gjithë ata që i njohin, janë simboli i dashurisë për profesionin e tyre, që punonin bibliotekën e qytetit. I dashuris, për cilës dashuris për librin. Zonja Margarita Mato ka filluar punën në vitin 1967 dhe ka dalë në pension në 2007 pa ndërprer duke punuar në bibliotekën e qytetit. Zonja Roza Pine ka filluar punën në bibliotekën e qytetit në 1965 dhe ka dalë në pension në 2003, gjithmonë pa ndërprerje. Qyteti Pogradecit ndiheshe, si të thuash, ndihet krenar për këto dy zonja, por kishte edhe një detyrim shpirtëror që këto të veprimtaria e tyre, pasioni i tyre të evidentoheshe dhe të meriton një titull të tillë si mirënjohja e qytetit. Titulli i tyre është menduar, gjithmonë duke shpresuar t'u jepet në një përvjetor të cilët ka biblioteka e qytetit, mbasi në 1935 është hapur biblioteka e qytetit, biblioteke arsimtarve me fondet e tyre, dhe ne kemi menduar në një ditë të tillë të japim dhe titullin këture zonjave të nderuara. Ndërkohë, nga ana e zonjës Gusha, është pohuar gjithashtu se vlerësime të tilla do të vijnë të jepen edhe për figura të tjera të njohura që kanë dhënë kontributin e tyre në shtetin e Pogradecit.